30 vjetorin e rivendosje së mardhenjeve diplomatike mes Shqipriz dhe shteteve të bashkuara e ka uruar edhe ish ambasadori Amerikan në vëndin ton, Donald Lu. Në përmjet një video mesajit të shpërndar nga ambasada e shëbas në Shqipri, Lu shprehet se ka qënë diri jetës e ti të shërbesi ambasador në vëndin ton dhe tjap kontributin e ti për sundimin e ligjit. Urime të gjithë miqve të miqë shqiptar në 30 vjetorin e rilidhje së mardhënje dhe tonat diplomatike, ka qënë deri jetës time të shërbeja si ambasador nga 2015 dhe në 2018. -an. Dhe gjatë atyre viteve kaluam shumë kod duke punuar me reformën në drejtësi, luftën kundër korupcionit dhe gjuetin për peshqit e mdhenjë. Në video mesajin e shpërndar nga ambasada, Lu thot se përsa ko vëndet tona të egzistojnë, gjithmon do të ketë një lidjet të veçant mes popullit shqiptar dhe ati Amerikan.